diçka shumë mirë në Maqedoni për bizneset. Dhe e vërteta është që bizneset nga Maqedonia vlerësojnë se Shqipëria ka klimën më të mirë për të bërë biznes, se kundërta ndodh me Shqipërinë. Kjo jep një mesazh se definitivisht bizneset janë shumë të shpejtë dhe qeveritë nuk mund të adresojnë ndjesisht të ndjekin tempon e biznesit konform nevojave të tyre transformative dhe inovative. Ajo çka Maqedonia ka bërë për investitorët e huaj, ngel një politikë e vjetër e cila ofron lehtësime të mëdha për investitorët e huaj të cilët investojnë kryesisht në zonat për zhvillim teknologjik industrial. Pra, në këto dy sektor, zhvillimi teknologjik dhe industrial janë më tepër të favorizuar për të gjithë investitorët e huaj. Po, po. Janë sektorë që janë vendosur ndoshta në strategjinë të ardhmes ekonomike, bën pjesë në platformat ekonomike që ka qeveria. Ato zona quhen të tilla, si zona për zhvillim teknologjik industrial. Nuk janë të kufizuara vetëm në këto sektor, mundet edhe sektor të ndryshëm të prodhimit të jenë prezent aty. Mirë po ashtu quhen këto, apo në anglisht tech parks. Në fakt, në këto zona kanë beneficione të ndryshme investitorët e huaj, duke filluar nga lehtësimet tatimore, po ashtu edhe zero tax në sigurimin e mjeteve të repromaterialeve që i quajmë ne, apo të mjeteve bazë për prodhim. Në këto zona dominojnë definitivisht kompanitë nga industria automobilistike, teknologjitë informative, tekstilit e kështu me radhë. Është e qartë. Nga ana tjetër, ka pasur disa herë statistika edhe nga Oda Ekonomike e Maqedonisë për sa i përket disa nga fushave më të suksesshme ku ka pasur investime drejt për drejt nga Shqipëria. Çfarë ndodh me këto shifra sot edhe me këto statistika? Cilat janë disa nga sektorët e suksesshëm? Përveç këtyre sektorëve që përmenda, do të thotë këtu flasim për investime kapitale të shumave të mëdha, do të thotë kryesisht mbi 50 milionë euro, ndoshta edhe më shumë. Dhe këto janë të konsoliduara, gjithësisht të koncipuara për kompanit në prodhim. Mirë po kemi trend edhe të kyqës i investitorëve të uaj edhe në sektorin e tregtis me pakis, dhe këtu kemi investitorë edhe nga Shqipëria, për shembull projekti më i madh privat që bëhet jashtë këtyre zonave teknologjike industriale është Kapitali Përzier, ku 60% e investimit bëhet nga një kompani shqiptare. Po ashtu kemi edhe investime në kompanitë e sigurimit këtu në Maqedoni, mandje në distribuimin e ushqimit e kështu me radhë. Dhe është kjo një trend i cili ka pasur një zanafill që nga fillimi pas